Uluni se Ofendu shefin publikisht. Uluni veç Hiç pak. nuk ka lidhje për ato, kena ardhur me bo A, e punë di tonë që se ajo ka ma i bërë. fortë se këta. A kishit mujtë me na tregu, i kanë lyp 48 orë për mundësi diskutimi, nuk ju kanë bo ftesa as juve, as PDK-s, as AAK-s në këtë rast. Çfarë diskutimi edhe për sa ju duhet kohë? E vërteta është që as 48 ditë nuk ju dalin me zgjedh, sepse nuk ka vullnet politik me zgjedh dhe me konstitu organet që dalin nga 9 shkurti. Kjo është problem politik, nuk ka problem administrativ, as procedural. Avni Dehari e ka veç një rol me ushtru udhëheqjen e kuvendit edhe seancës si deputeti ma plak. Dhe na respektojmë për moshën edhe për kontributin që e ka për këtë vend, po veç procedura do të më udhëheq, kur gjo s'ka ndodhur. Tash ja keni ndonjë propozim jo? Për Tash me thonë kryekuvendar? drejtën, unë nuk lakoj emna, sepse është e pandershme, e pa dinjitetshme, mi laku emnat e njerëzve. Edhe a ke po, kena ardhë.